Lexim nga fjalët e urta. Të zgjidhët urtia, dëgjojeni o birë mësimin e babas dhe vejani mendjen të mësoni mençurinë. Sepse unë do t'ju jap mësim të mirë, që të mos e lini ligjin tim, sepse edhe vetë qesh djalë babë. E njohëm e djalë dëshiri i nanës sime. Ai edhe mua më mësonte të më thoshte: ruaj fjalët e mia në zemrën tënde, baj fjalët e mia do të jetosh. Fitoje urtinë, fitoje mençurinë, mos i harro mos u largon nga fjalët e gojës sime, mos e lësho urtinë e ajo do të ruaj. Duaj atë dhe ajo do të marrë në kujdes. Fillimi i urtisë fitoje urtinë dhe jep gjithçka ke e fito mençurinë. Shtengoje e do të lartësoj, do të jap lavdina se do të kushtosh. Mbi kokën tënde do të merë një këzë të hijeshme dhe do të stolis me një kurorë të mrekullueshme. Dëgjoj biri im e prandaj fjalët e mia do të shmangin vitet e jetës sate. Shumohen vitet e jetës sate. Ta tregova ullën e urtisë, të udhëheqa shtigjeve të së drejtës, në të cilat kur të kesh hyrë, nuk do të ngatrohen hapat e tu dhe do të vraposh e nuk do të hasësh në pengesa. Mbaje disiplinën, mos e lësho, ruaje se ajo është jeta jote, ruaj se hyn në udhë pa ullëve, ruaj se ec ullës sa të patën zotëve. Ik prej saj, ruaj se kalon nëpër të shmangu dhe lëre atë, sepse ata nuk i zë gjumi po nuk e vepruan të keqen. U tret gjumi po s'dëgjuan ndonjë kënd, sepse ata e han bukën e paullësisë dhe e pijnë venin e mujshisë. Ulla e të drejtëve është si drita e mëngjesit, nis e rritet deri në dritën e plotë të dritës. Ulla e të ligjve është e errët, nuk din se ku do të hasin në pengesa. Biri im, dëgjoj fjalët e mia. Prire veshin tënd në fjalën e mia, mos lejo të tresin prej syve të tu. Ruaj mu në loçkën e zemrës sate, sepse ato janë jetë për ata që i gjen dhe shpëtim i të gjithë trupin e tyre. Me të madhin kujdes ruaje zemrën tënde, se prej saj burimin e ka jeta. Të boj larg te gojën gënjyese, të rrinë larg te buzët e gënjeshtar. Sytë e tu le të shikojnë drejt, dhe që prikët e tu le të këqyrin drejt para teje. Kujdes në ullën e këmbëve të tua dhe të gjithë ullët e tua le të jenë të peshuara. Mos u shmang as djathtas as majtas. Ruaje këmbën tënde nga e liga.